Gjashtë policia në plagosur nga një sulmi militantve në një pikë kontroli në Qeqeni të Rusis. Ministrija e Brëndshme Qeqene ka njëftuar se tret plagosur gjatë sulmit në Grozni Groznia në gjëndit të rëndë shëndetësore. Në Qeqeni janë shtuar masat e siguris nërsa Rusia dhe disa ish Republika Sovjetike shënën 7 dhe një vjetorin e fitores kundur Gjermanis naziste në luftën e dytë botrore. Sot gjithashtu, para 12 vjetës është vrar dhe ishë presidenti Qeqenis Akmat Kadirov gjatë një parade me rastin e ditës së fitores në Grozni. Përgjithsim për këtë sunë me patanmarë kërën grisit islamik, Aktualisht Ramzan Kadirov, që është dhe djali Akmand Kadirovit, është lideri që qenis i emruar nga Kremlini.